në mbrëma. Unë jam Endrit Lekaj, oficer Grand Forces Posaçme Shqiponia, seksioni Shigjeda. Në bazë të planit masave të hartuar nga Drejtoria Vendore Policisë Tiranë dhe sektori Forces Posaçme Shqiponia, sot dhe turni tret, operojmë në qytet në disa pika ku ushtrojmë kontrole dhe verifikime kryesisht ndaj mjeteve dhe personave për armbajtje pa leje, të sem përsende të kundraliqme apo lëndë narkotike. Janë vendosur disa pika, në pika të lëvizme, pika kontroli, që operojnë edhe Shqiponia edhe Shigjeda, në gjithë territorin e Tiranës. Sonde, jemi vendosur të tullë qatë Kakari, në Shigjedhën nr. 8, ku përpëjmë kontrole dhe verifikime dhe të personave dhe në të mjedhën. Po kalemi pak nga stil të gjashtë, po pas të gjithë gjatë kontrolu gjithë një shko bejsboli. Bashkohemi sot, po përsëri për të marrë një shërbim dhe një detyrë, edhe me risk se gjitha shërbimet tjera. Pasi shërbimi që ne zhvillojmë sot, është vlerësuar si shërbimi më me risk nga UEFA, po edhe nga qeveria shqiptare. Vazhdo lëvizja. Vazhdo lëvizja. Thank you.
Bravo. Lutem shumë. Do bëni shumë kujdes tek hyrjet e personave polak edhe shqiptar. Tek pjesa polakëve do jem vetë. Kështu që kur do kontrolloj unë imtësisht çdo shtetas polak, ju të tjerët do jeni shumë vigjilent e do kontrolloni çdo shtetas shqiptar dhe polak. Që shërim tifozët, që mos kemi incidente gjatë ikës së tifozëve si polak, po ashtu edhe shqiptar. Kuptuam. Atëherë, 7 punojës policie me oficer përgjegjës do të vendosen tek sheshi shopën, deri tek kryqëzimi i presidentes me detyrë moslimimin dhe kalimin e tifozëve. Në këtë pikë do lejohen të futen vetëm tifozat miq. Kontrolli do jetë i msishëm, duke filluar nga atletet deri tek moja kokës. Kontrolli i msishëm për lëndë piroteknike, për çelca, për çakmak dhe çdo gjë nuk do lejohet asgjë. Dhe përkushtim për këtë shërbim. Rregull, shërbim marr. Merci pour la robe du jeu.